Mirë se erdhër shipe, teni epizod i ri i lojës Halo Infinite. Mirë se erdhër shipe edhe teni epizod i ri i kësoj lojës ku kena me lujt lojën apo të ashtu quajtërën legendën e vitit apo e dekadës. Onë shipe ke loja që quajtë Halo, onë shë një loj shumë e famshme. Që une personalisht këtë lojnë e kom lujt edhe ma irët, para disa vite. Kjo ka shumë pjesë, nuk ka është vetëm që kjo pjesë. Mirë po që kjo Infinite është pjesa ma e re 2021 që ka dalë para disa jave. Fix nuk e di sa mi o thonë vesh para disa jave, sigurt kështu. Edhe e kum ble, e kum mar, edhe pjesën e parë e kum bo me video. Kështu që pjesën e dytë po kam qef me bo me live. Live, të full me juve, të ja u lexu komentet, tu lujtu nej, tu më shiku ju pas taj video në live, në doj postej aty në video, se doj shihni ju që do shta vetëm ju ka zonë gjumi, apo s'keni ku, apo jini të në zonët, apo nuk ju ka arë notification edhe s'muni me ditë se unë jam live, adin, që ajo është seni ma i keqë që mundet mjë ndullë, ta ollon t'jo live e ju këni nësë ju ka arë notification, edhe pale ku jini apo qeni të bona e se në shpi. Hej, ta ollon t'jo shtu ka një live, mëse u plishonë se së në gjeni mu, po më nej përsët se nisër po, mas nisër normal. Mirë se erdhë shipe te loja Halo Infinite. Pa unë përkoj shipe doja nisim këtë lojen me kry sa ma shpet, për mes me në zgot 20 epizoda që ishë në ka zgot Dragon Balls, që e kena po gotë 30 epizoda të Kakaroti, se o konë për një maja loja shumë e gjatë. Nuk konë shtrupot shipe, prekne te kualiteti edhe bëne 1080 p. Prekne te kualiteti shipe, kualitetin e kini aty, prekni të kualiteti edhe prekni 1080p 60. Kështu që pa hum për kohë shipet e mija, na do vazhdojmë për me prek enter edhe me vazhdo këtë lojen. E dini paka shumë ju që ma kene përcjell epizodin e kaluar, me dini ku kena mbit. Ju që se kene përcjell epizodin e parë, ju kisha thonë me shku edhe me shiku epizodin e parë. Vesh po kam qef pak mja nol qëtë muzikën, se muzika përna qëtë vesht muzika. Kështu që besë që tash është mirë. Edhe vazhdojmë shipe që aty ku kemi jetë me Halo, që ndukët tash jemi në tokë, me sajdi nuk kemi atë e nalë dhe me thonë hapsir. Besë që jemi në tokë, mirë po masaksisht nuk jeti vesh, do shikani ju. Kështë që shpesë shipe me pos notën ashtin e me këshyrë ta ullonët. E po, s'ka lidhje tash. Ta ullonët i nuk ju kalzën kur. Nuk ju kalzëj fix kur. Locate UNSC Infinity. UNSC Infinity. Class, supercarrier, crew size, 7150. Not found. Near field perimeter scan. Death. The Master Chief lives? Atriox assured us of his death! Are you not angered? No. Ok, që tu shipe e kemi po. Shumica për ju që dini qatë filmin, kështu që e peshtynë, dhe e kemi po qatë filmin. Accept. Locate message source. Triangulation in progress. We're done, right, Chief? If we stay out here any longer, they're gonna come back. They'll find us, and they'll kill us. What is it you're searching for? Match found. Signal located. Waypoint uploaded. There's nothing there. You're looking in the wrong direction. We need to go home. Plot the waypoint. Requesting manual flight control. Që tonë s'fa mui me shtinë që shpeshia. Wait, what? Are you kidding me? Why would we go down there? The Banished plan to wipe us out. All of us. Then what? You think we can stop them on our own? I told you. We lost. We need help. Not heroics. No. We do our duty. Protect humanity, whatever the cost.
I can't be the only. Entering atmosphere. Autopilot disengaging in 5. We have a new mission, soldier. 4. What is it? What's down there? 3. A weapon. 2. A weapon? 1. How many guns do you need? What is wrong with you? Remind me to never pick up a Spartan. This is a terrible idea. They're coming for us. All of them. Let's go. Let's go, Shippers. I need to go there. Okay. Incoming. All directions. It's not safe. Pull back. Okay, okay. Qëtohen shqipe, qëtohen shku ku kemi mbet. E dini fort mirë ju ku kemi mbet. Kështu që qëtohen shveni ku kemi mbet. Heads up. Lots of banish craft heading your way. Ua, s'po s'ko morë, ma. S'po s'ko morë, por zotën. Ua, mos të më rokin, ma në fund. Mos të më rokin. Op. Ok, tash jena mirë. Ok, që ne i posë me mishku. Ka dole ti bre. Como, ok. More reinforcements. This weapon of yours must be worth it. This whole place looks like it's dying. Well, Newton. Clinging to life somehow. How is that possible? Each ring is different. I see an entry point in the wall ahead. Get in there. Find this weapon. Then we can go. No. Right? Kumera poshtë. Fuck. Shumë të fort kokan. Shumë të fort kokan. E provojmë edhe njerë. Të fort kokan që tu, unë kanë zonë. Shotem gjujt për që ka të shumë. This whole place looks like it's dying. Like it's clinging to life somehow. How is that possible? Each ring is different. I see an entry point in the wall ahead. Get in there. Find this weapon. Then we can go. Right? Fuck, bre! Shumë për gjumë kesh, qaj? Ka shumë zërë bre. Dhe e sa t'ja marrë që aton shqipe njerë, vish pak. Okej, okay, ta shumë mirë. Vesh t'ja marrë që t'kaloshin se e ka shumë t'furt. Prit, që ton. Ta shumë mirë. Thank you.
careful. They're still coming. You really pissed them off back there. Își fac. Look at this place. It's beautiful. And broken. Very, very broken. I need to move. There are ballast ships everywhere. Se bë spokoj, po të bëq aty. Që kjo është me rrim duket. Po do të me myt që ta krejtë në shqipe se për nëryshe. Sepe s'pja merë, as s'po bënë aqysh. Që tu tash? Uuuu! Kusha të më folë për qashtu? Are you going to die? Me bo me më rrugë, nëjë që si raketa që është. Që anë të fluturu. Që ta, që anë të fluturu, nuk e di që anë vesh. Jem të shku shqipe une paka shumë me morë si një loj arme që unë vynë. Oh, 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 shit. Oh, shit. Mera që t'ka loshin, be. O, është një tjetër që gjum pluma i shqipe pa ato. S'po na jopin. Me që ta mbrojt që do burë këta s'po mui mi godit se po kanë mbrojt se që ta si njërë. Qa kuka që kjo kjetë mbrojt se kuka, që s'po mytët? Okej, okej.
Të musha me amore, oke, okay, qëta smujna. Kusha të më full, bë? Hello, hello? Oke. Okay. Që është në këshyre me këshyre natën, saatit, 12. Po që me të bon, po mund është nesër me këshyre, ose, s'po di. Që e në këta mëre? Njerës për i kalëzën. Mos janë që ta kretë që ta robota që e në konë. Vesh duhet me pos... How do you know this isn't a trap? I don't. Great. Oh. I hope this weapon of yours is worth the risk. I'm reading multiple enemy ships heading this way. Too many. We're running out of... Ku morë shqipe vesh për një orë, mune qëtu. Inshallah është e mirë. Inshallah është orë me mirë. It's been 6 months. Where have you been? What happened? Where is Cortana? The rogue AI known as Cortana is gone. She's been deleted. How? By you? Of course not. Did you hit your head or something? Don't you remember? My instructions were to enter this installation, imitate Cortana, and lock her down for retrieval. Yours were to take her back to the Infinity for deletion. So if it wasn't you... Okay then. There's something else. On successful deployment, my deletion routine was supposed to complete. Still here. Good. Good? My programming failed. I'm not supposed to be here. You need to delete me. No. No. I was created for one purpose, and that purpose is no longer needed. My mission is over. We have a new one. The Banished are planning to fire this ring. We need to make sure they don't. First of all, what's a Banished? Second, you may have noticed that a significant piece of this installation has been damaged, making that impossible. And third, to fire this ring, they would need an activation index. Cortana had the index. I had parts of it as well. Something stopped your deletion. We need to find out why. But this wasn't the mission. The mission's changed. They always do. Are you sure? Oh, po ta me ik maskën do kët. Me ka ajo. Se ik kur kët. Ua bita. Se ik kur kët. Insert chip. Po duhet me vendos kët chipin mas kokës teme. Oh, më son kët chip i korona virusit. Që na kanë dhënë në për vaksin. Okej. Okay, dhe me thonë për qëtë vajzën ku marë qëtu, për kjo vajzë... No, removing me triggered a response from the ring. I need you to understand. There's not much time. If you knew how you were going to die, if you knew how you were going to die, how would you live your life differently? How would you live your life differently? That voice... is Cortana's. No, it's not her. Just dust and echoes. What did you say? What? It's just pieces of data cycling until they run out of power. It's all around us. Today, I was told that a motionless automaton. They saw faces. 75 healthy subjects. Handpicked by me. Perfect for the program. They will not all survive. I understand that and have made peace with it. Mostly. There is one son. I find myself hoping he does live through this. He is perfect. Suited for what is coming. Okay. Ushë janë këta fëmijë? You've been assigned a number. 1-1-7. There's something up ahead. I can feel it calling out to me. Ah, dolën këta. Dolën këta që i du shumë. Ha
These are the Banished. Affirmative. Opa! Worse than I imagined. Kupaikish! Kupaikish. Sensors in your armor can, and I analyze the input. You smell fine, by the way. Qka pa folesh ti ko këtu fola? A ti ko këtu fola? Thash kush pa fol? Look, over there. That's the source. The bridge is out. Yes, it is. Maybe there's a way to power it back up nearby. Well, I don't know. Nuk e di unë çish. Mos do që tom me gjujt që atje besaj, ha? No! Aha, apet, në karo që aty, që aty ku u konë, okej, okay. Më nëva se e upa për shazot, okej, okay, po duka këto nalt me prun. Që tu? Shpak. Qa? Më nëva thash mos do taj e tjetra me gjujt për ju. Na shipe qa po thonë ju? Retrieve data. Is it safe? Oh, është e sigurt, po thot. Besoj që po, po thot. Yes. It's safe. Part of me. I don't know why. I don't know how, but it is me. It was the last part I remember being deleted. Let me just. Shkoj ke vajza më duket vdekje. You are here because you were chosen. Our enemies are getting smarter and more numerous every day. What I am about to show you will help turn the tide of war. I have been working to harness the strategic power of a shipborne AI onto the battlefield. Are you ready? Yes, Dr. Halsey. Unlike previous AI models, she will reside between your mind and the suit. Directly communicating with your neural interface. Think of her as a new set of eyes to aid your reactions and upgrade your reconnaissance. Ku ka mirë që të vajzën me marr edhe unë në shtëpi. But a way to level. Çton dorë shipë. What do I call her? Ask her. She named herself. Hello, Master Chief. I'm Cortana. Unë jam Taulant apo Zai. Together you become our newfound hope. Together you become our key to humanity's survival. She will do anything necessary to make sure that your mission is accomplished, even if that means sacrificing herself or you to accomplish it. Çish më mund të dhunë më marrni që si vajzë të vogël bën dorë çështë. Më mojt, kanto që shkojësh ti në xhep. What happened? I touched it and was that real? It's just data. It's just here. Clusters of recursive code. But this, on the other hand, this is the framework I use to trap Cortana. It contains a copy of the activation index, at least fragments of it. What should we do with it? Do we need it? Well, based on what you've told me so far, the bigger question is, do the Banished need it?
That was... something? Let's go. Qysha që ke vajza e pos ka emrin Arma. Unë të menu se Arm po më jopin. Mun ke vajza e pos ka emrin Weapon që i bjerë Arma. Unë të menu se po më jopin në Arm. Trej këta femra e pos ka emrin Qombe Kuku. Që në me shqipe që shmë kanë mashtru. Did I miss something? There's a file that's been unlocked, but I don't have access. We need a route out of here. Okay, let's see. There's a breach close by. It should lead us to the surface. Tash ke vajza pe ndërtoj ka këtë urën për me mujt me kalune. Ta hungë shas zemë, po që i qëfar femën ko keke për të një qka rrugët. Ku me gjithë një qësi bre. Që? Okej, kemi kompani po thot. Kompani i pjerë njerës, që? Që ku shka nërë? Asë kom plinë. Që ta shumë të këshi jo burë edhe përbërtasë në Shqipa, adi? Përbërtasë në kur përmë shojnë mund për... Ece ti... Ta shtë në bukë sa vesh mi rejkë ta se... Op, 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 op... Shpet për gjo norma ta, po du të mindru shqipe në nënkoj. Okej. Ta shë edhe këtë uren e ne që e luqka. How, you got here fast. Yeah, I'm fine, baby. No, baby. Noted. Yeah. Falemderi shumë, ha. Shumë falemderi që pëmë një mënë. Po që ta, që e bici rrugat, ha? Bici rrugat dhe bërbordhe se në ta. Ata shko, shtot shkur ta bi që a gjithë rrinë të shtroti aty. Që ashtu për ma qenë mollë në gjithë. Do, bre mytën, bre kuku që me që më ka rrugë mëre. Ha, kum kanë gjujtë qërë. Kum kanë gjujtë, shit. Po më nëna... Qa ajo të gjujt me qasi sen? Ku po ikish? Ku po ikish? O të rësholluq? Ku po ikish? Të posh ka për dush me shku, të posh. Kjo e tjetëri. Ku po ikish? O, ma shpet mu kalë se janë... Ku po ikish? Shini shqipe kjo robot e saj forto, une. Halo quët, adi, qërë saj forto. Ok, a ka në jarë më të fort, vesh pak. Ok. Një alti, që? Jo, jo, bema që ta? Qishtu? Bol, mërmo, kushon të full? Fuck you.
No. Hmm. What's wrong? This gravity lift should be powered up. We need to find a way to bring it back online. Și pac, na duhet ni ce power ce? Po une ta o z. O farkallaj. Prit, leçi tu? Leçi tu? Se ky kallosh janë shumë i fortë, veç pak. Wow! Huhu! Okej, okay, tash e morëm këto edhe. Ashtu. Çe. Ja, la përpjek. Juhu! All space. Fluturojna. Shipet gjon është si lloj bazuke çka që e kam duhet, nëse janë raketë shumë. I kam vetëm 4, duhet me rujt këto. Unë pe shipet se peshë që është ora 12 e natës. Çka ka lidhje? Na jerë kur të hejnë ora 5 më njësit live. Vish pak. Chief, stop. How is that a Spartan? Opa. Që ko ka dhe një si unë shqip edhe një kësi. Edhe një Spartan. Do të me këshyrë se qaj ka ndodhë këti. Mu i pëqëtu me këshyrë. Let's see what I can find out about her. Accessing. This is Spartan Bonita Stone, recon specialist. Her vitals have been offline for nearly a month. Cause of death was an energy blade, but different, stronger. A single strike. She never saw it coming. Nu mă șoș. Te amar ce caloșin. Wow, far caloș. Ce ta în ship pe caloșa shumë të fort. Ce tot ce e kam dur. E ce si caloșa i kan ce. Somebody help me. Tolon, ti ka me myt. Ku, mi a gjoj që ti. We're here. That elevator should take us to the surface. Bre, mytën gote. Hop. O, ne unë që sun po. Çaj, ku shëtëm gjujtë dhe piqatë e nalë. Që sun për roki që ta be majmunat sa të këshit. Shumë të furë që ta. Qaj atje. Ha ha. Ta vesh mi sulmu që shtu ishi për mi gëdit për ofër se e kanë që të mbrojcen. E kanë që të mbrojcen që s'mu ishmi bon kur gjonati. A qaj, a që kome të bon ty që vi.
Shpak me se që atje do të me shkue. Shpak, tash. Look for a control terminal. This elevator is drawing power from the ring. Well, it was. The seed is missing. Okay, s'ka rrym, po thot. S'ka rrym. Kështu që duhet që të push, më shku për mja prun rrymën. Forerunner storage vessels. Siluxes. How do you know this? I was stuck in that room for 6 months, surrounded by. That should do it. Let's get back to the elevator. Atash çete nat me shkuar. Çete ku kam. Edhe me vendos çto. Shipe shumë të fortë, tha shumë të këshimoj me thon, pasha zotë që ta fëmin që ta fëmin, ti është fëmin, po që ta që mi thon këtu në vërë. Qa që tu e vendosëm. Opa, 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 pa. Ta shi thëm kësoj gruës, kje gruja e thirë, ashensurin edhe. This isn't Forerunner, it identifies as banished. Can you operate it? In my sleep? Not that I sleep, but... Oh, I don't need to. It's already on its way down. Oh, dikush ka katuar te poshtë. Incoming. Mos më thuaj që ah, kush ka? What if it's a friend? It isn't. Ah. Oh, kush ka? A penifni? A penifni ai shipe kush është ky? You should be brought before him. Kjo është vlloj i atit modhet. Maleta, përshëndetje Maleta. Sa i keq i kuka bë. A që ky, a që ky muti, a sa i keq, a shumë i keq shipe qaj, pasha zotin, që ta fmint e vetë, se sikur fmint e vetë pi pëdohen. Qërë, a lo gjallë kuka. Pak shipe, edhe pak edhe e mytëm, veç edhe pak na vyn.
Kjo vart drejt që i keq, sa i mall. For Atriox. Ajt se Atriox, si tune ja kom një mesaj. Atriox i shqipon qaj i mall dhe që m'ka gjujt mu pjatje nalt, në fillin t'lojës. E qaj është Atriox i. A, tece. Qa ashtu? A, mërë majmun. Bima që atorë më në tonë, nëse e kishe shumë të furë. You were right, he was not friendly. Qa ashtu? He was some sort of leader. They called okay. Him Tremonius. Tremonius, po, ja po se emrin që shepat. Ja po që shepat emrin Tremonius, vloja ti budolës. Ja të të modhe që i be, nif një atë. Multiple Banished craft are converging on your location. They're coming for you. Sierra 117. Understood. I've been trying to reach you. You vanished. I thought I was on my... Okay, I got your location. On my way. Be ready. Okay, qaj djale qa përfull që përnë qaj në fillin që m'ka shpëtu mua që kina net bashkë. Aja... Aki me lujt horror life. Po, në edhi tjetër lujna. Je super fare, faleminderit. Je më i miri. O, faleminderit. Amar ta vlan thash se ishte videoja në ta thash ta shumë nesit, se futa pa që ishe live. Po s'ka ledhe jo vlaj, se do e shosh video në aty do e postaj në video, sa te mund e edhe aty me po. Nuk është që unë jem live tash për shemë edhe kom ju up videoja, e shini aty. Se e postaj aty une. Jo nuk ngeci si po është të mbush, se i duhet ma shumë. Kësaj për më mbush, se është loj shumë e modhe. Ate shumë ka gigabajt, shumë ka... Rëndësi, për shemë në kompjutera dhe edhe. Kur del pjesa e dytë të... Qësë? Ska pjesë dytë aty. Qysh, po menon loj, të loj ta qysh. Okej, okay, ta shu qonë që kjo. Okej. Okay. O, oh, që tu po s'ka arma. Që tu po s'ka në dhonë. Arma. Silex. But this one's open. What do you think was in it? Another problem. Why so cynical? It might be something good. Piqetu shipe pianiska. Piqetu shipe çu shpëshit pianiska pjesa tjetër. Edhe unë kisha thon shipe me nol që ton Halo Infinite me çkaç penole. Falendoj shumë që keni net kaq shumë veta. Ju tjerë që domethën keni me orë që tu keni me Apollo Life-in. Mos u mërzit nëse keni me po videon aty. Unë ju përshëndes gjithve që jeni konqitu. Do e vazhdojmë shqipe këtë lojen. Do e vazhdojmë pjesën e 8 kësoj lojes nesër me njerë. E unë ju përshëndes shumë që jeni konqit live. Ju dua shumë. Allah i rujt këta që shkan ju dhash pasur. I fatë lumë të ishën dhe gjithë mënë e të njëri. Unë e dojnë nële që të videon me që kaq. Edhe dhe videon e rallës edhe dhe në lojfin tjetër. Unë ju përshëndes shumë. Allah i rujt edhe do shihemi shumë shumë shpet. Miru pafshim shqipe të mia.